Boshtetja ndaj Maqedonisë veriu nga ana e Ungarisë për integrimin evropian. Medreseja Isabeu, kultivimi paqes dhe tolerancës mes besimeve fetare në vendin ton, ishin temë diskutimi mes Reisul Ulema, Haxhi Hafiz Shaqir Efendi Fetaj dhe ambasadorit hungares në Shkup, Andras Klein. Reisul Ulema falënderoi ambasadorin hungares për bashkëpunimin e drejtanishëm dhe mbështetjen që ofron vendi i tij në procesin e integrimit të vendin ton, duke shpresuar në mbështetjen e tyre për realizimin sa më parë të këtij procesi. Ishte kënaqësi e veçantë, biseduam për shumë çështje, pata rastin që të njoftoi musafirin ton të ndëruar me bashkësinë fetare islame, me organizimin e jetës fetare islame, mënyrat e shpjegimit të islamit, institucionet, entet, organet e bashkisë islame dhe biseduam për shumë çështje tjera që janë të dobishme për kohën në të cilën ne jetojmë. Marë parasysh se edhe bashkia islame është drejtuar drejt bashkimit evropian në sferën në të cilën ajo vepron, mundohet që t'jap kontributin e saj që ti te kalojmë të gjitha pengesat që na pengojnë drejt rrugës bashkimit evropian. Biseduam për nevojën e zhvillimit dhe kultivimit të paqes, tolerancës, solidaritetit, bashkjetesës dhe shumë çështje tjera që ofrojnë njerëzit, kulturat, besimet e kështu me radhë. Nga ana e tij ambasadori Klein falënderoi Reisul Uleman dhe Bashkinë Fetare Islame për angazhimin në proceset e përgjithshme në shoqëri, me theks të veçantë për angazhimin në promovimin dhe ruajtjen e vlerave të mirëfillta të familjes. Ambasadori theksoi se vitin e ardhshëm presidencën e Bashkimit Evropian e merr vendi i tij, për çka premtoi angazhim më të madh nga Ungaria për integrimin e vendit tonë në Union. Today I had a very interesting, a very fruitful meeting with the leader of the Islamic community of this country. Në vazhdon e takimeve me krerët më të lartë fetar të Maqedonisë, sot pata një takim interesant dhe e frytëdhënës me kreu në Bashkësisë Fetare Islame. Mora mesazhe të qarta nga komuniteti musliman për drejtimin që duhet ta mbajë ky vend në rrugtimin drejt Bashkimit Evropian. Së bashku me kreun e Bashkësisë Islame, u dakorduam se integrimi evropian i vendit është shumë i rëndësishëm dhe se në këtë aspekt roli i BFI-s është shumë domethënës. Gjithashtu i paraqita qëndrimet e mia dhe të qeverisë të vendit tim se Maqedonia i takon familjes së vendeve evropiane, me të cilat ndan vlera të përbashkëta. Ne do të rrisim bashkëpunimin ton sidomos në gjysmën e dytë të vitit 2024, atëherë kur Hungaria do të kryesojë me presidencën e Bashkimit Evropian. Shpresojmë në organizimin e më shumë aktiviteteve të cilat do të marrim pjesë edhe e komunitetet fetare. Palët theksuan se në të ardhmen ky bashkëpunim duhet të jetë më i madh, më i mirë, ndërsa mbyllën takimin me këmbim dhuratash.